Da, și se scuta ce ne via. Da, și se scuta ce ne via. Mos frin Schweizari belioțco hai de keș peia. Mos frin e gire bet bezemer o hai de keș peia. A mi lëqë me qëto kuaj, ka ne me qëto raqët të uja të quva e imri. Nuk i erdhe, ne për këtë vitri nuk i erdhe. Po, me caullet e dita i thonë me caullet, po me caullet po mi zemër, po caullet nuk në gjuajnë, ta jenë rejt, pa babë, kotë, të kanë gjaj ti, krije fort, si të i, jonë. Ke shkolla nuk shkojnë, një ditë shkojnë, tre ditë nuk shkojnë, pjeqet jo në mëjrë, mi loqë, mëjrë, në baj, pata si vjetu shkrejnë, shkojnë Shqipni në djeti, për gjithë vera, ta u knaqen, po onë se, ato zolva të vejnë, bojnë ka një natë, ka dy, rindimit ka një avë, unë veç, plaj, laj, zi, u lua dha mo, kompostat, sa të vejshën e një herë me jërë, onë mas të jenë, Shpajcarije do vinë, nuk rrimo këto. Për natë që kështu fuel me raqe të uja, te i këto, unë fiqa, te i këtë vend, këto. Që është bua është taj? Më i rështë. Pare kemi, gjoja kemi bol, po bakuat. Ja, la, taj nuk vajnë. Erë një dejta jo, në sufejca. Kishte bjall tona në raqe, pjotën e ku se mund të mboje ljubo muar, ne më thëtë që ndo, a mi ka bjejt buri, kështu, kështu, kështu. E ne tha për një ditë dashurohum ve kisha ta që në zalubët shumë. Unë e thash nuk kom gali, mu më ka fkat buri jem telefon, e në mi ka qu 500 franak për që këtë ditë, e rejta thash në pjasi ajo derë, se për ditë vejnë në lavdruat. Që ashtu zemra jeme? Nda kur i do të vish në gostivaj, mos kujto bezemër, se dada është varë. Mos kujto bello, që këpak parfum. Oh, jo, që që shire mëjrë, vaj. Gostiva. Apa, që në gjona. Sa më treme me zire. Në gjona, që një shate dire më të ngu me kojë të fol. O, ju kesh të u knaq me zire, të boj laf me Ramazanin. Me kon? Me Ramazanin. Ti po më rënë mua? Unë e pa i ka lëzhu, bali që Ramazan nuk e do se unë kom një të folë me dikon. Ha, me ndo në kom shef në i burë. Kua? E të më shef të shka të... Po me kom pa që bre? Sa po dale i e mizire, me ra që të Ramazanit, për ditë kështu knaqe, mi lëzhu. Me që të tjesha që shtu, ha? Po me këto, me qështë bojt, ha? Qështë bojt, dëftom ti mojë. Ue, me që tu njëri knote të uë, po ka laj po knatë që ti brejnë gjëra bëjnë gjëra një të uë.